Miliona musliman në mbar botën nesër e festojnë festën e Kurban Bajramit, po ashtu edhe në Tetov si zakonisht një ditë para tetovarët bëjnë përgatitjet e fundit për këtë fest, duke blerë sëndet e nevojshme për mëngjesin e nesër. Blerësit ankohen se edhe pse kanë dëshirë që festën e Kurban Bajramit ta kremtojnë në mënyrë dinjitoze, megjithatë ankohen se çmimet janë të larta, ndërsa dukshëm ndikon edhe kriza ekonomike në xhepin e tyre, prandaj blejnë vetëm sëndet e nevojshme. E festojmë me borfni. Ne, si të thëmë, ne, tjekës, kër i shojnë e tjere që në halë, nuk jo mi knaqët. Unë do tjenë njerëzit sa dhe me kanë përberam të lumë të, në amë lumë të rinë nuk shofë. Shpakicën ato, që përqindje e vogël është ato që jenë të lumë të. Si e festojmë, si kurse gjitha të festojmë. Në jetë me plët bereqet, në jetë me të mëra, të ketë paqë të ketë, disponim të ketë midis njerëzive dhe partive gjithashtu, uroj gjithave festën e Bajramit. Po qëto gjikimi me qëto, po të mështë më shumë s'kimi, po qaqë roga. Mësë shumë ti marëm baklava, marëm bumbona, shetjera, që shtëm. Qmimët jojnë normalisht, lira jojnë, nuk jojnë shtrejnëta. Si në basë mundësit që i kene mi, mirë. Kur s'ka ma mirë, jemi të knaqet edhe me qëta. Koha e bon vetën, në politikë Smirna, moshe e ka bot vetën, po shpresojmë se shkon ka e mira, shpresojmë. Më shumë të shkojnë në mbëlsira. Baklavë, shëgjër pare, të lumbë, që sa që. Shmimet prej 100 dinar, të rrë 150. Po me kitë majrat shëgjirë, pi Allahit. E ne uvuroj këtë vesë islame, Kurban Bajramit. Krasim me vjetë tjera, më dobet është. Shmimet nuk janë nalta, më shqitja është e dobet. Kurban Bajrami vjen pasi besimtarët kryen haxhin dhe therin kurbanin. Në haxh besimtarët shprehin në mënyrën më të mirë barazinë në uniteti që kryet në një atmosferë krejt të veçantë, me norma të veçanta, në kohë të caktuar dhe në vende të caktuara, ku dominon respekti e dashuria ndërmjet të gjithëve, ku shfaqet përkushtimi ndaj Allahut dhe ku shprehet solidariteti mes njerëzve të vendeve e etnive të ndryshme.